Vetëm 25 vjeç, viktima po kthehej nga plazhi bashkë me shokët e tij. Një aksident i rënd ka ndodhur ditën e sotme në fshatin Fush Dukat me viktim 25 vjeçarin Renato Shpata. Mësohet se makina është përplasur me një mur në anë të rrugës dhe përpasoj ka ndruar jetë në spital. Ndërkohë bashkë me të rriun u dhëtonin edhe dy persona të tjerë si pasagjerë të cilët kanë marrë lëndime, por janë dërguar në spital dhe fatmirësisht e kanë kaluar rrezikun për jetën. 25 vjeçari nga Korça ndodhej në shoqërinë e dy të njohurve të tij, ndërsa nuk dihet nëse në aksident janë të njëjtët persona me të cilët vetëm pak orë para ngjarjes fatale ka bërë foto në zonën e Drimadhes. I riu ka humbur drejtimin e mjetit tip Seat dhe përpasoi shpërplasur me një mur anësor. Ndërsa pavarësisht se ka pasur shenja jete, kur ka mbritur në spital, ka vdekur në duart e bluzave të bardha. Rreth orës 16 në aksin rrugor pranë fshatit Fush Dukat, shtetasi RSH, 25 vjeç banues në Korçë, duke drejtuar automjetin tip Seat, shoqëruar me dy pasagjerë të tjerë, ka humbur kontrollin e mjetit dhe është përplasur me murin anësor të rrugës. Si pasojë e përplasjes, drejtuesi 25 vjeçar ka marrë dëmtime të rënda dhe është transportuar në spitalin e Vlorës, ku më pas ka ndruar jetë. Dy pasagjerët e tjerë ndodhen jashtë rrezikut për jetën, njofton policia.